Ah, mă suplac. Cu e mor, mă, kështu? O, vëllohi. Si na met për shihër, o, bac. Ka thirë mare mariguna te radio-televizioni fëntona për ku me gjecë. Shushuj. Pasha zotën, me tahmin, ja pas na qillu. Ja, plaki. Plaki së herën. Te shkymi se këta slonjë me dhejës, pasha zotën. Hajde, pa shkojmë të televizioni ka daldole. Pasha hajde. Shëndetje, mirë se keni ardhë. Ba, ba, di hava, me shejhër s'ka. Mashallah i kohët. A mu i dolet? A mu i erdhet? A mu i lëdhet? Jena lodhë. Si keni kalu? Jena lodhë, bre, se na këto nërë, si në mësush. Mashallah. Mirë se erdhe. Mirë se gjetëm më i marigun. Faleminderit. Kam derin edhe knaqësin që jeni në emisionin tonë. Faleminderit. Në radio televizionin Fontana. Faleminderit shumë. Më së plak. Shej mura dhe armatimin tem, për ju shehelit dohoni ti thoni me vit kuqe. Shka me bo? Ti ke morë shumë qka me vete. E ke morë traditen. Gjën më të vlefshme që ne shqiptarët e gëzojmë. Faleminderit që ashtu pëmënuhu. Faleminderit ty që e mbon gjallë këtë frymë të traditave tona shqiptare. Faleminderit edhe për juve. Mirë se erdhe. A ki të na prezantash ndonjë kolegë aktor tjetër? Aktor sëtë s'ku morë, po ku morë një surprizë e ku mbon për televizionin Fontana edhe për juve. Atëherë, surpriza tua nuk besoj që mundën me qenë diçka. Tashëshe. Arëthëm rëdhë bashkës ju sola tu i menu. Arëthëm rëdhë bashkës ju sola tu i menu. Për shëndetje. Kolega, maj miri këngëtari i famshëm, shë që jemi i pëndoshëm. Faleminderit. Na paske sjell. Surpriz. Zë. Surpriz, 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 surpriz. Edhe... Zë të lindur, ta manë këngëtar me plët kuptimin e fjales. Jo, veç me një emër, ndërshë të mëjnë të ta. Rëth botës së librit. Rëth asaj që të gjithë e dëshironë. Rëth muzikës. Rëth artit. Rreth të së bukurës. Pamje të bukura të vendit. Rreth krijimtarisë. Të gjitha këto bashk në një emision. Përshëndetje të ndëruar shikues të radio-televizionit Fontana. Ja ku po takohemi sot në emisionin e radhës, bashkë me mua Marigonën dhe me mësafirët e radhës sot me mua këtu në studio janë dy mësafirë. Dhe kam privilegjin të cilët i kam sot në studio. Me mua sot janë dy zhandre mjaftë të lidhura ndër vete, por edhe të knaqshme njëkohësisht. Me qenë se e pa me dhe pjesën hyrëse të aktorit tonë, ku në pe prezentaj që kam sot këtu një aktor, me aktrimin e njohim sepse profesionet e tira janë të tila dhe janë të ndryshme, është një aktor, profesor, këngëtar, humorist, koreograf e tjerë. Me mua sot këtu është Hasan Toplana, për ndryshe, si që të njohin edicioni ose njerëzit në rolin e aktrimit, tash të na prezentohesh pak vetë. Faleminderit vetë prezenca edhe konfiguracioni të regonë si sëtë komardhë, faleminderit për juve, komardhë si zënon. Atëherë,
Mirëse Gjor, kam kënaqësin që je sot në studion ton. Edhe unë gjithashtu. Me mua është në studio edhe një këngëtar që po e them me plot kuptimin e fjales tamam këngëtar, sepse sot jemi shumë në pikpyetje me shumë zërat të ndryshëm, mirë po zëri ti ish mjaft tamam në kuptimin e plot të fjales që është një këngëtar, Gazi Stoko, Gazmi se erdhe. Mirë si o gjej, falim derit për ftesën, është knatësi që gjendu në emisionin tuaj, falim derit shumë është knatësi prapë që jam së bashku me Zenonin, që nga gjithë një om një aktor i shkëlqyer. Faleminderit. Po pa tjetër, me qenë se e bëm një prezentim dhe një hyrje në emision, do të filloj me Zenonin apo Hasanin. Hasan, me profesion një profesor. Na spjego pak si rrjedhi ideja e aktrimit edhe kur filloj ajo starti i filmave të shkurtër, nga lindi ideja dhe cila ishte pika kryesore që juve ju inkuadroj në këtë po. Lami. Faleminderit shumë, me thonë drejten me këtë shokun tim të pandashëm, ka edhe në veturi tash, është një inspirim të onë, se gjithmonë inspirimi e sheh, e ndëgjon, edhe e shtin veprim. E une jam i privilegjuar sot se pikërisht kom bërë shumë videoklipe me produksionin Donjeta që jemi edhe në film, edhe është një opinion shumë i mirë, i falenderoj nga zemra gjithë publikun, edhe juve, edhe televizionin Fontana. Ka edhe apo të biset tash videoklipi më ramë që e kemi bon me produksionin, me doken këtar, e kemi bon këtu në istëk, e kisha të rigjie në une me cigarluk edhe me krylle, vajza që e kom kratë djatë, është edhe valtare e dalume, në shëqërien time, grupi Valo Besa, edhe ajo me një knaut të dhatë, edhe dhe i zifort aja, edhe ndërku, mas një jove diqka, po thiri jetunin, me gjithë respektin edhe punën që e bon, edhe në film edhe një jetën e përdiqme, thash jetën ku je, që thash du më orë me bisedu pak. Kemi bisedu gjere gjatë edhe thash doj me bon i film. Edhe aj, ati shka më thash, se është më rëndësi edhe për publikin edhe për juve. Tha bash mirë, ideja shumë e qëllume, tha ti ideres të remëta shabonit, bon e regjine ato edhe pse jo, edhe ndërku kemi fillu, kemi startu, kemi bashkëpunu me aktor tjerë, edhe sëtë jemi shumë knauqën. Faktikisht që më pyte, profesioni jam është profesor, që njështë 28 vite, po një kusisht si a marë zanautin këti ndërume që kjo talent, po edu muziken, edu kohën, po me siguri shumë të mirët të i nejnë atë, gozit, se edhe juvis pëse e ka amnin, po e bon atmosferë. Mundeni me qenë bashkë realizim. E bon atmosferë edhe ndosma. Gozit këndon ti e shëqërën në zhondën e. Shpesh jemi ndosma, kjo edhe atmosferën, une edhe zi skenën me valtar, edhe është një kombinim shumë i bukur. Me e thonë edhe tjetën ti, ku më bon e ftesë, panimderit, edhe më njëherë të bona surprizë me gozin, se kemi plët aktorë që jemi në film, po une kësaj radhe bona një ndryshim. Se aktrimi edhe këndimi janë të pandashëm. Po, pa tjetër. Janë zinxhir. Zinxhir, bravo. Edhe qa janë është? Hasan, kemi shumë qka për të biseduar, për të arritur dhejte gjdo gjë rrëth filmit. Mirë po pa e humë për të drejten edhe të nënkuadrohemi edhe në zhandrin e muzikës, se të dyja janë dy profesione që me të vërtet cilin një knatësi shpirtrore. Gaz, faleminderit që ju sot këtu me mua, atëherë me të rego pak karjerja ju të si këngëtar, starti i fillimit karjerës tënde, vështirësit, ndoshta se unë e besoj që nuk mundën me të arrim me një profesion pa pasur edhe një pjesë të vështirësis që të arrim kulmin e asajnë atë qka ne dëshirojmë njëtë. Pak më prezento për Pejen, për Stogon, për me qenë sa dhe në bjemri në kej Stogo, dhe pse pak a shumë kisha pos dëshirë, pak edhe me spjegu edhe atë pjesë. Po, normalisht. Pra po thamë është knatësi që gjendëm këtu në emisionin së bashku me Zenonin dhe në Radio Televizioni Fontana, po ashtu me ty Mariguna. Fillimet e para të karrierës time është që nga shkolla fillore, nga klasa 9 të mandej, në ditat shkollat, ndryshme pastaj më dhe se e perfundum se mi maturën,
Mirë po, une vazhdova prap shkollën e mesme, mbromet maturët, ku e kom fillu edhe ato fillimet e porat karriere, si kur muzikant që këndojnë e përdart, në dhe mbremjet ndryshme. Spori është knatësi, kur njerëzit ty të respektujnë, të nderujnë dhe të thirin me këtu një darësëm, është ndirë, po ashtu është privilegjë. Sa i përket, une e rrili për komunës, jam nga komuna e Drenosit, një fshati Verbovc, nga ato rrili, edhe kështu filluva dhe muziken. Une përveç që jam këngëtar, jam edhe ekonomist i diplomuar në fakultetin e ekonomik, do më thonë në Universitetin e Prishtinës. Do më thonë muzikat e kono shtrashëgimi, sepse prindim ka kënuar, mirë po e po të fatin e ke që të vëra gjatë luftës e fundit në Kosovë, edhe trashëgimi vetë me vazhdova anë. Tash ne në shtepin të unë, në se cili për nevi në muzikanta, sepse ka këndu edhe midja dhe halla e kështu me radhë. Tha që keni kënduar qysh në fëmiri tënde, cila ka qenë viti që mund dhe me thonë që ka qenë pika e suksesit edhe e asoj që ka te e ke realizu faktikisht, se ne shumë mundohemi me mbri dhejë në ata që ka dëshirojmë ose në sukses. Normalisht gjdo punë, gjdo angazhimi ka dhe veshtirësit e vejta, mirë, po për derisa punën sinqerisht edhe mundohësht që me arrit një rezultat sa matë mirë, keme arrit atë. Për këtë, çdo herë unë thamë, pa më parasysh, a është një këngëtar i ri, apo një artist i ri, ose një aktor i ri, pa më parasysh në çfarë lëmije caktume, nëse nuk ju dohësh punës, kime orë dhejtë rezultati. Mirë, po nëse nalësh, atëherë normalisht e kime ndalë. Kështu që unë mënoj që pa më parasysh si rininja, si kush momentin që hynë një profesion, du t'jepëm. Du t'jepëm vullnet me sinceritet, me punë dhe me angazhim i arrinë gjithat. Normalisht në shtakulmi është këtu 4 vitet e fundit, dhe më kam që njerë zakonisht i ngarkuar që unë i falenderoj gjitha ta që përna përkrahen gjdo herë dhe përna nëruin me ftesën që përna bojnë ofër një vit ose dy vjetë për para për një darsëm apo për një mbromje e dishka. O spori thash është knatësi shumë e madhe që sonte sot jena zbashku me Zenunin, ne dojna shumë shpesh pjesën e skejnë zbashku me Zenunin, jena në për darsëma edhe e sho që kjo e ban një koreografi te për të mirë, po ashtu me grupin e valtarve, Besa, jashtë zakonisht kalim në tepër. Unë dëmi ndërri pak se ujë në olet, dozis në olet, edhe kure qetë në i postim. E une, ati që farë komenti i dhonë, zjarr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 
flok, a kuptan. Ashtë knasikur edhe vish që atë komente boj zjarë, edhe e din kë. Ashtë mese realista, jo, qka... Po tham, Nina shumë mirë, kur është kë, aty prezent, unë e Nina shumë mirë, Nina shumë mirë. Nuk do e lëshojmë gazën në fund të dhe... Pa tjetër, pa tjetër, me knatësin marë. Edhe une, kruqen e gjuj në meni herë dhe setër në jasha. Tu ke ko kruqen ofër së përgudze për në mërë. Ja, për shlirë. Jo, e një kolegë shumë të ofërët. Zhondrit cilin te e menagjan të muzikës, po dhe ku e gjan vetën, nëse ku të flanë shpirti, se ndë njëherë jeta dëtyran me këndu diçka që ka ty nështë asë flanë shpirt, po ajo që ka ty të bënë taman që e këndon me kitë. Unë marigunë gjdo sen që na kërkon publiku, gjdo gjë që e kërkon publiku, na duhet të afrujmë, sepse na jina për publikun. Artisti punon për publikun. A ki vështërsi, ndështë të ndëjherë me dollë jashtë? Ju, sepse kur ti është artist, e gjonë vetën. Edhe mundu është me pru sa matë mirët mëndshme, që gjithë publiku me kojë knaqën. Thash është knaci kur jeni dorësën, për shemë, dhe 200 ose 300 vete një salë, apo një oborë, ku këndujmë. O është knaci kur ishet gjithë duke valzuar, edhe qa shpritin e mirë dhe madhështurë që ta bëjnë. Une, e ndërru me kështë e thonë edhe një, shka në shumë më rëndësi, shpesh bisedojmë edhe pim kafe me ndërru me, i thamë, thjeshtësia është në modesti. Edhe shëqëria sunë vazhdojnë që si ka një unë tjetër në pak, adim. Edhe njëjtën e ka kë, apo këtën, si o shumë i thjesht në biseda, në bashkëpunim, edhe ajo mu mjef shumë kërajo. Po pa tjetër, atër e keni edhe më letë edhe realizimet e punës së bashku, sepse kërë gjenë një...
Se edhe një njëri që të përputhët në gjitha aspekt. Edhe publiku si në film, si në këndim, si qka të qotë, në qohë si ti i hareshëm para ti, po dhe njëtën e përdiqme, me një kafe që e pin me një nejë, ku të shetë si jesh shumë i thjesh në bisejtë ato, aj e rritë performonësë. Normalisht. Ta unën se do ato kitje të e publiku të jemi nasë sot këto të televizioni juj, edhe për para gjithve që në do ato pasë. Pa tjetër. Hasan, deshta tash ndërlidhem tek vështërsia e ardhjes një të kalumes në rikthimin e kohës moderne. Sa ka qenë e vështirë kjo si realizim, sa e kanë prit njerëzit edhe a ke pas vështërsi në realizimin e stafit, sepse ki një staf mjaft adekuat në të shta mui me thonë për atë film që ka e keni sjellë. Ndëzion, në gjithë herë i drejtu në Zotit, e falenderoj për këta që më ka dhonë, po si, se une si në zëllës, kom emitua për këta në profesura edhe aktor të filme të Shqipëris, të kino studio Shqipëris, edhe ato lafe që i kom gu une si i ri edhe kom shërby, po e kom vjedhë zonën e tyne, e falenderoj për Zotin që më ka dhonë atë mundësi që ato me i qitë në skenë, edhe skena është e pavdekshme. Gjenerata e shiqojnë, pa aja që mu, që tri vite që punojnë, se edhe në teatr kemi punua, në maheret, po një sen ma imbyllur, e televizioni është ma i hapën. Aja që mu ka bërë mu shumë për shtypje, sëtë për sëtë, leje, se une e lu e rullin se kaj plaksion, nështë po e lu e rullin e kryllin se cigallukit e ato kre. Po rininja pëse e këshyren për i moshës dvogën, edhe gjenerata, matreja, dhe i të plaku që e kanë kërë është e filmin, ju më pako me. Që aja o, si shtytje edhe motiv për me punu edhe ma shumë. Edhe ju më shumë i knaqëm. Kjo është në të vërtit knaqësi. Dhe se ju më gjendje para skena, ku jemi këtu, 24 orë më smunarë, vetëm me i fitu duat të kitjet edhe pusjeshjet e publiku. Pa tjetër. Po, këtu sene, shkojnë pak edhe me gjenë, se shumë më pysin ku shkojnë dërësma, a je profesori i muzike, si i thami jo, e qysh. Po, shkojnë dhe gjona, e din edhe gazi, si shkojnë edhe me gjenë, e din edhe ti. E unë e jam edhe një pisa një bëheromet, edhe dire pleshnarve, tash pak, o është taja, po këtan, si me gjenë, edhe tani thujnë po bravo, aja është primare. Kështu që edhe të vajza, kërë kemi fillu në valzim, aja qyshe vogën, unë bëllë këmë dhëmë, në pasyret madhe, në shreke muziken, edhe valzaj ke vishë kërë hinke në salën, dhe ke në shu të revizuajnë, edhe valzaj ke. Dhe të thëtë, talenti është gjenisë, ose pëj dajve, ose pëj prindit, ose ato. Së do është edhe një aktore e mirë, edhe një valtare e mirë, që unë e sipre njëna shumë mirë. Atëherë, vje mirë sëpse gjithmonë krenaria e prendrit mbetet fëmija. Mirë po bazën e krenarisë për ne me qenë krenarë, ne jemi vetë na prendrit, ku jemi dhe pasqyre fëmijëve tanë, edhe në besoj që ata kanë trashëgu vetë vlerat e artit edhe gjdo gjaje prej anës të prindrëve. Une pak dhe ishtë ati nguadruam të kë sa ke pas vështirë të realizash një staf edhe a ke ka pas të tilë që ndështë edhe kanë hezitu sepse kanë pasur ato dyshimet e veta se si do e presin publiko, sepse ne pamvarsisht se është tradit edhe është shumë realitet, aja që ka kemi i kalu prapë mbesim të paradgjikum si popull në gjitha veprime që i morim. Pa të kuptoj, shumë falemderit, se bashkë është shumë i interesant të kjo me cikë, për krahja, se une që 28 vite jëmë meditarë në dorë. Edhe për nërë nëvish një insert, ku më inspiran mu. Sa e shënë e jurën ditarë, i një nëzantë që komunikujnë me zveti, jo zënë unë i gjimë ajë, adin, sa reflektimi bukur është ajë. Tjetra, une thash edhe ma heret, jëmë konë si nëzantës, po për krahja, së është konë në vitet e kalume, se jo mëj vjetër,
as morale, as financiare. Hajt për ti, për qëfar aktore ti, ose qëfar këngëtare ti. E fatë bërësisht, unë i thamë edhe gjeneratave, sëtë e kini përkrajën edhe morale edhe financiare, për indi është në gjendje gjithë shka me e la vetën keqë, e me investu të thmija i vetë, në qëfar du shkursi. Se e kemi, mos harrej me tonë, bashkë me vajzën, e kemi edhe kursin e valtarve, ndikun një 50 veta i kemi, edhe në Kijev, edhe në shpijen e kulturës, atje në Malishev, edhe është një punë shumë e mirë kajtë peqirës, dheri në moshën 12 vjeqë. A di qëfar knesia? Që unë menoj që është shumë e mirë dhe për shumë qytetet tjera me veprut njëtën njështë që ka vepruar Hasanën, sepse ka nevoj, ka nevoj shumë. Po, pa tjetër, me i kadru pak, ndështëta kisha me thonë të rinjët në vlerat e skalume, se pa morë parasysh që ka që një kalume me vështërsi financiare, me vështërsi tjetës ekonomike, unë mendoj që i ka pas ato vlerat edhe ato... Unë e besoj që cona nëse ka dikush nevoj, unë e di që cona është shumë zemërgjera dhe besoj që... Du t'ja afron të mundësin se cilë që ka qef ose ka talent për atë punë. Falem dirit, po 24 uarë. Jëmë gjandje me punu për dëshiren e thmija, se thmija është si pika lotit. Shumë bukër e cekë edhe mërigona, dikur kanë mungu, pëse avancimi njerëzë, shkollimi e bënd vetën. Po, pa fjitër. Nësë sëtë jemë të i po, a ma mire me ikë pej dë telefonat të panevojshumë, e serialave turkëm të tash, edhe të këthejen të bëhet një këngëtari mirë, një aktori mirë, një valtari mirë, ajo të komen. Atër para se të pysë për temat, se besoj që me të vërtet janë të vështira për të cekë, dhe pysë gazin për tekstet e këngëve. A me ndonë që a ke hasë në vështërsin dhe njëherë që ti vetë dishtë qka të kryosh, ose qka të frash, se është një ngarkis mjaftë. Normalisht, ne si këngëtarë çdo herë lipëm temat mira që sillin rezultatet pozitivitet tek njerëzit, tek publiku, tek rrethi gjon. Unë me ata të cilët bashkëpunoj çdo herë dhe që jam falendërues është maestro Prepari Moruçi, i cili është një që unë jam çdo herë me tonë e përdorsma, dhe me thoshtë sintist. Po ashtu jam shumë falendërues tash tek shkruesit Faredin Ademit, tash dhe më para marshit për UÇK-n që ishte, ba ta bon një këngë për Feniksit e Lirisë, që është mirë pritja është zakonisht shumë mirë. Unë e falenderoj shumë Faredinin, sepse është një djallë shumë i mirë, një tekst shkruës shumë i mirë, kështu që normalisht është pak vështërsi me shkru një tekst mirë, për arsye që du me një aqillu temës të mirë, diçka që sjellë rezultat, sjellë pozitivitet, normalisht të temat mas shumë që janë dështë të ndishme, normalisht në në pjesë ndishme shumë, ose fëmija për prende, kështu me rodhë. Në faqë që du me ndërhi skonqore, se më zigli gazi, po skonqore se gaz, kur hynën në skenë, të i knu. Dhe ishte një pytje se unë po a thamë pej për uje. Oshë një falendërim shumë i madhë i bashkëshorë të stime, për kraje më madhe, edhe thmiva, e është diskutuar, po si zakonisht i aknar në në shpi, a di që po thamë falë, se unë ka i loj i në të dhe gutë, kemi raportet mira me gru, edhe kënej edhe i në pasaj. Ka e refren shkurt. Andu edhe të ti në falë, a? Normalisht, është pyte shumë e vend kështu, sepse na konktorët nga shkujmë, pa morë për asysh a jemi në shpe, apo jemi në vetur, apo me shoqeni gjithë të herë, e kopëm një refren. Kështu, ka e rëdhëm rrugës me zënunin, pa e kopë një referen paku në kënë rrugë banë, se... Ziglitu! E jep! Edhe harrejshë më ratin si në shut, na jep shumë zonë... A tjera, ju ka ndonë dhe më ndalë në rrugë, dhe është ta përme me shkrujt, e njëta është kja në gjesan me kryuësin, se unë me qënë se unë vetë jëmë poetën, në dojerë natën, dhe gjumi edhe shkrujt, që ka sa ju harrohet. Inspiruësht? Me pi, edhe momentin që hyrin dhe, që fa pozitiviteti, o, gazo, pederes, apëtën, që është knaci, o knaci se cona e ko pashtu dhe njëzor shumë të mirë përvesh, apëtën, si aktor është shumë i mirë. Dhe ishte edhe një me shtu, si poetja, si këngëtore, si aktori, përmenimin të amë, shëve ishë barë, a? E kisha këmishën e bordë. E diskutum. Edhe kravata ishte e zesë, thash edhe ty, kur pim kafe, thash na shumë në bardhe, jo zi. Arti është pa tjetër që është... Se ndërprejve, vazhdo më falë, po s'mute se umik të një ajefia. Jemi bashkë bisedin, jemi tema tjera, kemi shumë qka mi ufru dëgjuzve dhe shikuzve dhe
Nuk pa diskutim, çdo temë është e lamive dhe e temave tona. Atërgaz, sa ki vështirësi organizimin e dasmave gjatë sezonës dverës, së është një punë mjaftë e lodhshme. Atë ka ndodhë që me lyp njerëz për organizime, për ide, për me qenë së ndështë adhe vetë, krijon ide, je idealist, por... Që unë pak përpërzim në këtë skonqore, ka e dhe amë erdhe i nëntë, se dhe unë zonë do të, atë edhe me 2025, kom rezervu në edhe lojva pak për vene, i lojnë, edhe ta shqyrbe pak edhe për mu, vazhdo. Thonë, edhe ti e shumë në Cancun, shtë që Marigun është normalisht sfori, aj që të rezervon një vit për pora, ose të fëtëm për me kënu ndorësëm, është knaci, është ndër, është privilegj, edhe gjdo kong, gjdo dorësëm që organizuat, mënuna me përgjësin më të modhe, të afroj a që është ma e mira për ta, sepse kur të këndojsh një dorësëm, është ndinje shumë e mirë, sepse ata po të përzgjidhin në notën më të rëndësishme të tyre, që dhe më thoja, përfundon me ato nota e tyre, dhe më thoja, do të me këqenë maksimum atmosfera, nuk harruhet, edhe nuk thejet propa. Normalisht, nuk thejet asë njërë propa. Munduhem të jim sa ma shumë korekt, edhe normalisht që do të me o përgjësi shumë e modhe, une zakonisht komplet organizimin e baje dhe vetë, sepse si konktor, e di kur me orë me valzun nusja, ose për shemull kur me dolë në vole, ose për shembull zakonisht nuk kur të baj hopjen e dorshmës, e baj namën të normalisht namën timin personal, po ashtu namën të zotit shtëpisë dhe zonjës shtëpisë, po ashtu zakonisht çdo herë ja japi zotit shtëpisë mi përshëndetje të musafirët, sepse ata janë ordën kanaktina, edhe pse janë në restorant janë kanaktina. Kështu që një respekt veçantë të gjithë ata që na throsin edhe na respektojnë na nderojnë. Patjetër, dhe jam e bindur që s'kan më u zhgënjy gjithë ata që throsin. Faleminderit, sepse gjithmonë kur ki diçka ti ofrosh dasmave, ahengeve, nuk është zhgënjim. Te filmi, si kush është ndoshta idealisti i temave që ju i cekni në film, sepse janë të tema mjaft të ndihshme, por a jeti ai që i cakton temat e një epizodet, një filmet, apo bashkëpunoni bashkë si staf? Bashkëpunimi është i mirë, kemi raporte shumë mira, një punë të mirë, e falenderoj Imer Loshin, skenaristin, është me gjithë respektin, edhe skomqare pa përmen është Florian Gjenovci, e bon regjie, për mushën që e ka, me gjithë respektin, inshallah, veç vazhdon, është shumë, shumë i kapshëm, shumë i logjikshëm, edhe e kënjë gjithë punë, okej. Okay. Vështërsinë e vendeve për realizimit e filmave. Po, pyesin shumë, pyesin shumë. Edhe të fshatrave, si ju presin banorët, fshatarët, se... Normal. Ko dojnë hala me atë mentalitetin që... Bravo, bravo, tema... Mujnë më dollë një në djemë. Tema shumë e qëllume, shumë e qëllume. Shkori me ato mendime. Edhe bojnë pytje shumë veta, gaz. Shumë veta bojnë kupi gjoni, se fatë barësisht, qëre jeta ka ndryshu mas lukë. Ka ndryshu, e vërtet është. Është fjalla për mirë. Për ata edhe falë gërbëgjive, falë gërbëgjive, diasporës, edhe kë, edhe unë përfisujmë. Se për të kapëzaj, edhe unë, edhe gazit i thash ka edhe, bili një vitë për para me grupe në valëve në zimi, apo këtan, që kemi agenda falë gërbëgjive, apo këtan. Po. Edhe shumë pysin, që më pyte edhe ti, ku për i gjoni këto vena? I gjojmë, po që pyte, mikpritja është e jashtë zakonshme. A di sa njerëzit vinë gjatë gjerimeve me plot kisë edhe me bon foto, po pëtan, besoni jemi pa komen. Vetëm me e mur një foto, gaz. Nuk kokë nësi më të modhe. Stafi është i rajonit... Drenicës. Drenicë, apo drenicës. Kini mua produksioni, kapak? Produksioni do njëta, është kujësore dhe jetonim duhet me falendru. Aktorët, po mendoj, a janë trajuneve të ndryshme? Po, aktorët janë shumis, a janë drenicë. Ka Pej, ka Obelic, ka Prishtina, më këtan, të gjithë janë të kualitetit të artit. Për ata se thashë, në tashta mundet me shprej dëshiren edhe trajuneve tjera, me qenë pjesë e filmit. Ashtë me interes për publikin, të gjithë shijet skena. Po, është interesën me thonë prapa skenën, si të gjithë janë të kualitetit artistik. Apo këtan, me kualifikim. Po, ajo e sjellë dhe...
Ajo e sjell ndoshta edhe profesionalizmin e asaj çka ju e sjellni. E produksioni donie ta është që e bën gjithë aranjimin. Sepse moshat edhe gjeneratat e vjetra pa dyshim që ata jenë kanë qenë ndoshta edhe të knaqen për me cik diçka një kohë të kalume të kohës të atyne, se na shpesh heri kemi paragjyku edhe se ndoshta edhe kemi hasë në konflikte me gjyshëri tonë, ku kemi thënë që koha juaj ka qenë pak jo adekuate për neve. Mirë po, tash ku pesho si film, mu po ma ngjall një lloj emocioni. Unë po besoj Marigun që ka mungu një lloj kësi filmi. Po. Këta janë aktorë jashtëzakonisht shumë të mirë, po ashtu ne kryem me jetonin, me ton Gjinovcin. Unë sinqerisht jam shikuar si rregullt emision, sepse thash e bën një film shumë të mirë dhe e paraqesin gjithë vuajtjet e popullit shqiptar. Unë jashtëzakonisht jam ndje mirë kur e shoh filmin dhe e pres me padonim të më ardhë dhe premtja dhe me shiko. Po gozi kur e po këtu edhe tha o hallall të kohët, apo kupton, po kjo është pasyrja. Kjo është pasyrja e të kalumës. Është vërtet. Edhe u kënaq ku i po si unë i dhan kompletë çu shepo. Edhe se pëmësimit, edhe tha halal të kuft, u knaq vish kur i po, apo kupton? Se kjo është nostalgji. Edhe Nina Krenar, inshallah presim pleqerin gjithë, po Nina Krenar se me duke dhe zakonet të popullit shqiptar, s'ka në but. Normalisht. Oj, zoti shpi, so hajde dhe, buk e kryp e zemër. Kush e ka si popullit shqiptar? Asë një. E për qita, njëm shumë Krenar që mu ka dhoje mundësi që unë sëtë jëmë skinë. Te ne po tentojnë me ndalë pleshrinë. Unë mendoj që pleshria është privilegjë që ta shijan se cili përsonë, sepse është një diçka që e kemi dhuratë dhe është knatësi me po njëri u vetën në pleshri. Dhe ishtë ati nguadrum pak edhe tek nëzënësat, me qënë se jemi si mëdhënës, si e shohin ata ose a ju do këtë diçka e rëndësishme, edhe a me ndëni pjo pësë të dytë që mediat pja u jepin atë hapsirë në durë, ndoshta kështë më thonë që ju me shfaq filmin, a ka pas kërkes për transmitimin e filmit edhe në për mediume tjera, për pas në mediumin që jeni... Bravo, shumë do pika pëjtë prejkë, si kur me pas bon statistikë, na, po këta me dhe pse qastit kënë të, shumë pyqin, përveç venit që ta, shumë pyqin që ti jemi në televizionin, po së di, halasi ka ardhaja, po tek në zonësit që jem thave, ka ndodhë në i kolegë si kur gazi sërë, kur e jetojnë që i përmë pret me e pika i kafët e shkolla aty, vërshojnë me një herë në zonës për me mërë në i fata. Aja s'ka kome. Aja s'ka kome. A e brejnë dalimin mes Hasanit edhe... Valoj punë. Amin, s'kom qefën me nërru, për të i në nëzënën ma fërë. Nëzënën, oke. Kërkoj fali atërë. Të lutëm, se opinioni është zënën. Sepse mendoj që aktori kryot në dy personalitete. Pa doshë, ndështë. Por, zit, kërë bom atë regjinë, aty, skenarin, shkrejtë në thash një kalimtari, tha, o moje me zemër, o zënon, apo në kanë. Thash, jo, unë du më të adhonë, prapë, thash se e kom, për harrova, kokë në si. Qëre, gjithë shka është me pagisë, shumë i cëndarosën, një fjallë e mirë, edhe një respekt është papare. E unë i jëmë falenderus, opinionit gjithëherë, që atë bisejde e kishëm me gazin, publiki është taj që të ngritë edhe publiki është taj. Jo vetëm këtë natyrë, po edhe politikë edhe në qësë shka. Kështu që unë e deri me stadion, shumë i knaqë. Pa tjetër, a keni, ju ka ndodhë enden jashtë Kosovës? Po, të thamë drejten, në ka ndodhur, ta shkina dhe shumë ofirë të bërë. Shqe ka prit margata, dhe më thonë, nëse keni qenë bashkë, se po mendoj që nuk jenit ndashëm. Jo, asnjëherë. Si e kanë rritë? Unë mendoj tash pas liberalizimit vizave, është rritë shumë oferta që me këndu jashtë, po ashtu ta me performu jashtë. Po, se kishëm oferta dhe ma herët, po normalisht, po pak ish vështërsi për arsye se ish viza edhe... Po te merke kohë dhe të shtëjke, dhe iso u përgatisim. Mirë po, është rritë normalisht oferta dhe për jashtë, sepse për Kosovë është mirë dhe i falendrujmë gjitha ta që na afrujnë edhe na nderujnë gjithdo herë. Normalisht
përgjësi e modhë është, më thash, gjdo dorsëm, gjdo ahengë familjar, e lypat reglën e mirë njërzur. Kur tha kjo që është knaci, kur vinë me morë njërzit foto, normalisht që o knacia me modhë, kur një njëri të respektat në rënë atë dërsan. Për punën ti që e bërë, s'ko sen që e pagunë ato. Është knaci shpirtërure. Përshta, unë e urejt gjitha tyne që munduhen me realizu një punë të mirë, në shala jetës sa ma mirë dhe kanë sukses. Po tjetër që vetëm në mos dorëzimin edhe njëri u bësej që se cili mundet me mbri edhe ato që ka synën me mbri. Është interesant, normalisht se gjdo herë kur të afron një kongë, për publik, normalisht në konktort, ose artisti dhe më afrodi shka tek publiku, normalisht që të merë ku edhe të në angazhim shumë të madhë, që ti me ditë, mi prejkë temat që kanë dikim, ose janë të prekrohon ka ona e publikut. Une, dhe ishta me falenderu edhe një orkestrus të këngës, që është Gjavit Hajdari. Pa. E falenderu jashtë zakonisht shumë, sepse ka bu një orkestrim jashtë zakonisht mirë të këngës time të fundit, në ndër të poshë në në. Pashtu me tekst Faredin Ademit, që një falendrej shumë për artë kongë që e kanë cilë, interpretimi bëse që ka qenë nivell edhe e kanë përkro shumë mirë dhe kanë pritë shumë mirë ona e publikut. Këtë që më profesion një kërkoj falje. Ekonomist, a ke pasur vështërsi të bësh një shkëputje prej profesionit tëndë? Ekonomia është e përgjithshme. Po, kështu edhe... Normalisht në thash pjesën e këndimit e kem trashëgimi nga prindi. Trashëgimi. Edhe i lumi Allah në ka dhonë zonin, ne vetëm e kena shfridzu dhe e kena shti në funksion. Qërë në thash prapi i falenderoj gjithë publikun, gjithë njerës që përna përkrohen. Edhe gjithë ata që, si me thonë, qëtim për pora, gjdo herë është publiku. Gjdo herë qëtim për pora, të respektant në rënë. Edhe në asë i artita të mundu me pru, diçka që është me mira për ta edhe, që ta kanë qëtë me ndëgju. Dhe ishte ti bashkan gjitin gazit, kër e bënë e pyjtjen të diaspora, po edhe këtu, po sidomos të diaspora, këndimi, valzimi, aktrimi, janë zingjia, apo këta. Kur del në skejnë, me tana këto kombinime, ajo bënë... është e kompletu me... E kompletu. Normalisht. Ajo që ka dëshërën me... Gjithmonë pra jemi bashkangjitje, zingjerore. Edhe kemi oferta, edhe kemi pas maherët, edhe kemi plat, amon, përmenimin tem, asë një ona pa tjetën zbanë. Avokëtan, nëse dërë mu bënë të amon një shfaqe, avokëtan, del një recitari një aktorit, del një humor, del një valzim, e ka unë ajo dhije që është kulmi, po njona pa tjetën përmenimin tem nuk bërë. Jo, pa tjetër, sepse e kazi edhe me pas zonin, pa e pas muzikantat dhe orkestrën. Ta është një lidhëshmeri e gjërë, abëzën e... Kure e një shamët të hinë skinë, se na i dim dosmet, po në rrasë që për shamët devijën e herë, au, gazi kako, wow, letuën komptë. Po këmëtën, se atmosfera është e kombinume. Ashtë të si sjellë dhe vetë artiste. Me qënë se i luan i rolet e kohës të shkuar. Që vetë dhe tjo duart në mikro që... Se nuk jeni në moshën e... Qërë, pozicionit që është? Por kisha me panë që a keni vështirë që të taluani atrële dhe sa e përkrahni të kalumen me kohën moderna? Une, po të thamë, jetoj shumë me të kalumen se si thmi që përmbo hizmet që kemi thonë atër. Qaj ko këmë qitë, e këmë vjetë ka një fjarë. Edhe jam shumë i kënëon që edhe solidarizona shumë se e kalumja ju në historike është shumë, shumë, shumë e mija. Në përgjësi si popër, po dhe. Knesi më të modhe në bujë. Si edhe kur kulla, apo këpëtër, është një tingu dhe mija. Qka e dalën kohën e kalume me të tashmen? A i vrejnë ndryshime, që mi bytë gjeneratat e vjetra, a thënë ku jem të jetu, tash, është të të mërshme. A me ndonë edhe ti që është një distanë,
Ti duke luajtur rolin dhe të shiju suksesin tën në film, ndoshta ka dikush që thotë se pse na e rikujtoi këtë kohë, sepse ajo ka qenë një e kaluar më e dhëmshme për dikon. Gaz përveçi poet edhe moderatore kje çtin si e kemi kanë herë në film. Uf. Apo kuptan. Em shtini me mor frym thënë, kupton, edhe me pas një analist veçantë, çore, shpesh kur bojnë biseda me të kaluarën ose sotmen. Ka në herë thujmë, isha nga s'këthejet e ku, pse, kemi pas në është tani. Krejt letë bashkëshortja mund të të thonë. Krejt letë mund të bashkëshortja më të thonë, mos ma këthejet. Bravo, bravo, se në është atë si gjithë e kemi pas, se unë më spori e kom një ngerës, se kom mujtë shumë a herë të tjemë skenë, pës mu ka dhe mundësia. E thash në pikat shkurte, në është atë qaja of shumë është, se kemi mujtë, ma heret, po sësht konë për kroja. Apo këta. E kështu që shaja të plisnis. Unë e kështu e thonë në këtë formë, ta shëllë si pedagog për flasë, gjithmonë është mirë të kombinuën gjerat. Qysh për shamën? E kalumia që ka është e mirë, mu zavënsu me trejen. Edhe reja që është e mirë, letë mbetet. Kemi shumë të mirë atë kalume, pëse mos për cilë, edhe detajuar, edhe të hinë funksion. Shpesh në biseda me shok, ardashës, që i kuptojnë gjaunat pak më mirë, e vjetra si firma që e patë në bised, është si kuraj guri. Apo këta? Edhe tulla, që është dekor i vjetër, edhe si hum vlera asniherë. Asniherë. Pa tjetër. Qëfar dush dizajmi? Bon, guri, leqe, pëshën vend vetë, po edhe karë, estetikin e vetë. E kështu që prapë po thamë e vjetërsumja, qëka është e mirë, aja është si kur kjo që e libora, vëpëtër? Që sëtë me vështërsi e gjonë, po që ka një kosta, po leje kosta në është diçka me vlerë. Me vlerë. Po dhe ishte thamë edhe tjetërën për publikin. Mos të mbojnë në synë tash pëse jam me që libora edhe me kroqë, a vëpëtër? Se në vëllë zim e ka po gazi, edhe një komë vëzaj hala, kështë që një shumë anë nësikë. Unë mendoj dhe që ajo qëka ka rëndësine dhe vlerë në përhershme, është që që cekni edhe ju në për filmat shkurëtër që është fjalla, besa që jenë bajtë për parën me një... Jashtë lakonisht, jenë bajtë në ato qëka është cekë, respekti, sepse mendoj që sëtë... Koha moderne, shpesherën e thujemi që duhet ju përshtat kohës. Mendoj që mos respektin edhe gjonat që e sjelin jo rinin e shëndosht të këne, nuk është koha moderne. Ndo shta është mos përfilja edhe mos respektin njerëzë më të vjetër që janë gjeneratë, sepse tash jenë dokumentis vërtetës, tash jenë gjonat që shkruan, për para kanë qenë fjallet e... e matë më shumëve. Unë mendoj se krejt fjallë të qka i kanë thonë të vjetërit për paran, sot jënë të ledzu dhe sot jënë të umurë si këshila për neve. Sepse atëherë odat ka qenë shkoll për një fshatë, ndoshta, më i më thamë. A i keni përjetu ju këto? Po, du me tani mu tash pak edhe si bukur shumë që për dhejqë. E këm po gazin, e pota, e këm pos një emision, s'ka dalë hala, në sofer me zënunin, është aja kulla aty, o gjaki, Mili Bash i kisha thonë dhe si pytje tash gazin, se këm vetë hala, qysh ani, kura ullë këm kryq, në sofer, apo këtan, edhe me zonin e qiftelis, edhe unë i kisha bon pytje, ta shpëshvizojmë me lejen tërme, se ajo dije që ndorësëm është atmosfera me modën në restoran e krejtë, po se e një atë tingullin e qiftelis, kur ullë shkom kryqë edhe jënë që e përmeni e ndërumja odën për shama. A është taj dalimi? Qërshja, përshë du më ta një argument, mas por ishte knatësi që isha në konohën e... Sofër me zënunë, në emision shumë që ka mungu edhe Kosovës, e këti veni edhe gjithë neve. Ishte jashtë zakonisht knaci shumë e madhe, sepse popli shqiptarë ka kalu në përvujtja të ndryshme. Aja që e kam bajt historinë tonë gjallë, ka qenë, du më tha, qiftelia dhe kongë në Peruta.
normalisht që është një ndjenjë që nuk përshkruhet me fjalë, domethënë, qëndrimin ose këndimin e periudhës tona, domethënë fjalë burrnie, fjalë gjithçka që është në nivelit lart, edhe nivelit njerëzor. Edhe në luftë, mfal, edhe në luftë. Frymëzim konga. Çdo herë është ta thonë po shkoda frymëzim tash. Na mund na më thosh shkollë, por nganjëherë tham ju vetëm shkollë, po mund të më qenë fakultet. Për arsye se qërë ne sot lexojmë edhe krejt mirë, po fjalët e pleqve ose të kaluam mes tonë, na duhet më mburr me pleqe që kanë mojt edhe çdo njeri që u mundu me sill pozitivitet në atë kohë. Do të thosh kënaqësia është zakonisht e papërshkrueshme. A keni përjetuar ju atë kohën e mëparshme kur edhe kur është dashur domosdo mi përqendruar ndoshta fjalës së prindit, me qenë se po kthehemi pak në tradita, edhe a e falë ndërën sot ndoshta prindit, se pa dyshim nuk e heku dyshimin që gjenerata tona, prindi juaj, imi dhe se cilit gjenerata së tonë kanë qenë më të ashpër ndaj neve. Mirë po, a e vlerëson ti që kanë qenë atë koku, ndoshta ka qenë më mirë që kanë qenë pak më të ashpër ndaj nesh, apo kohën moderne sot që janë shumë tolerant ndaj fëmisë? Normal, populli shqiptar thash ka kalu një përvojtje të ndryshme. Dhe vujtje të rëndët e popullit shqiptar, normalisht që ndoshta prindin nuk ka qenë më i ashpër, mi po ka qenë që ti të jesh nivelin sa më të mirë dhe sa më njerëzor, ti jesh sa më human me të tjerët. Unë nuk besoj që kanë qenë të ashpër. Mirë po ata janë mundu që me rujt vlerën dhe rëndësinë e vendit vetë. Me a ditë vlerën ti vendit tanë. Edhe me pru gjërat mira, me sill kongë të mira, kongë patriotike, kongë që nxjallin emocion të veçantë. Normalisht që unë e tham çdo herë, unë e thash edhe më herët e potencova që prindin e kam vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë. Normalisht që ka qenë një dhimbje e madhe për mua si fëmijë, po ashtu edhe për gjithë anëtarët e familjes. Mirë, po përderisa sot jetojmë liri, pa gjak liri nuk ka. Kështu që besoj që ne duhet sa më shumë të jemi bashkuar, edhe sa më shumë punojmë që ky vend të jetë sa më shumë përpara. Lavdi qoftë prindit tuaj dhe qoftë e gëzofshim lirin, sepse falë tyre, gjaku tyre, nisët edhe e gëzojmë lirin, edhe me qënë se imi të koha e luftës pak, a më ndërni që pak jenë të nashkallum, se po kallum do shta për një tip pak më ndishman se prekse, mirë po javlin që edhe kjo të diskutot, a më ndërni që janë pak sa të nashkalluar prej institucioneve shtetërore, dëshmore të martirët e këta në mënyrën në aspektin e përkujtimeve dhe të kongëve, për qënë se unë besoj që se cili dëshmore dhe i vrarë i luftës meritan që ti kushtohet të pakten një kongë prej artistëve, ose edhe të miret një pjesë një kohës të luftës, që ta këthejmë pak edhe ato vujtjet edhe ato qka kemi përjetu, si të konga, si të filmi, po do mi morë dy mendime prej të dyve, a më ndonë që ma shumë duhet me ukën me e këthy pak aspektin e folklorit që të bojmë diçka dhe për ata, me qënë se ne falë tyre, gëzojmë lirin, po ashtu dhe të filmi, të morim disa pjesë prej kohës luftës, me qënë se mu sot me mpyt për luftën, komplet kështë muj me të dhonë histori, sepse më boj mend. Po përshta filmi i ty në dhe më thonë, dashni pabesi, dhe më thonë, thashtë që ka mungu Kosovë, sa përten. Edhe tashtë këta e kanë bo publike dhe është jashtë zakonisht të uprit mirë dhe gjithë e prejtë me pandurin ditën e premë të në po filmin dashni pabesi. Unë menoj normalisht që... A ka ndodhë ty me lypë një tekst për një... Dëshmorë se atë ka kërku dikush një familjar. Po, normalisht, gjithëse si edhe unë... Edhe këta e bënë me shumë knatësi. Normalisht, me knatësin matë modhe edhe... Tashune besoj që shumë shpejt duhet që edhe kongën për prindin tem dhe për mitin që janë dëvronë gjatë luftës, besoj që duhet bëjë një tekst mire dhe do të ndëgjohet, sepse historinë gjdoherë një duhet ta, si me thonë, ta ruajmë në stop. Kështu që besoj që edhe ja kongë du të pritet mirë, edhe absolut asniherë nuk do të harrojmë vuajtjet e popullit shqiptar. Pa tjetër, askush nuk është më meritor që t'ju këndohet më shumë se sa ata që sot nuk janë dhe një falë tyre jemi. Krejtë për fund, sepse jemi me një emision për një më të vërtet ku kemi qka të flasim dhe qka të diskutojmë. Mirë po ju sot keni ardhë dhe në keni ndëru prej një vendi Drenicko dhe
dihet si drenica legendare. Edhe lapushe. Edhe lapushe, krejt. Të më thonë, jeni në periudhën e mësimdhënjes. Ta. Në cilën fazë të moshës tash a keni arritur ende nga të ofër pensionimit ose... Ja, më së më plakë i të shpetë. Je larkë. Edhe 11 vite i kom. Shtu që... I gëzofsh, larkë, okay. Larkë kostumit. Adi... Po më ndoj në aspektin e moshës. Në zonësat tu, a shprej në dëshira ta që të vanë pjesë? Planet dhe realizimet shumë e filmave traves. Ashtë e më që tip, ka interesim shumë të madhë, apo këta. Se është një... E përshën që përna këthejet... O shumë interesant edhe unë i sigjerej, sincerisht për ta... Vlera. Se tash, shme thonë, i kemi këtu kulikule, këtu avoktanë që depërtojnë vesh, po unë i thamë, unë i zbatoj tanat ato. Edhe për vuja, po unë i ngu që i dëbli drejtorijës të komunës ato, si kom një shëqni të mirë i thamë, unë të bëjë urën artë, apo këta. Ajo zdo në komet. Unë edhe ato që sësht i disponu, arri me disponu. Ona e profesionistit, është për shaman një drun pip që është, a i drejtuat shumë letë, apo këtanë, së është pip. Normal. Edhe na, ta është kemi të bojmë me nëzonsin për shaman që është pak ma zhurmagjia dhe to, e puna jonë profesionale është më morë me që ato, me afru nga drejtit, apo këtanë, edhe a i shkon vetë vetë këtu o drejtu. Une e bojmë me plet pasjan, edhe pse kuptuat gazi e din, kja una jonë është ma përfituse. Si shpesh ka që më thuj lemar krejt arsimin e graj i knej, po jo. Sinqerisht ku mujt me dole dhe jashtë, se i kom 3 djemë të jashtë. Së është gjendja keshë financiare, bisën e maj afer halo dhe i ta gjonë fatën e jetës. Unë e pitha, bili heq më më shka, bili kë, fëllë kë për ta ka vishëm gazi, dhe i ke lëmë të si e kije, dhe unë i falendohu në zotit, apo këta. Po, konkretisht, është apeli, ja unë stem profesionale, pedagogike, si shala, sa ma shumë këthejen këtu, edhe sa ma shumë ja këthejmë historijën tonë, që e pyte që e kemi legendën e gjallë, për shamën historijën e bekume, tu njës prej lirve e përpjet, apo këtanë, gjdo për ju, edhe i shala, e ndërtojmë venin tonë, edhe që kënohet për i shkurë të fejzës gurë i ronë, për shënë vend vetë të je edhe poetesh. I shala që ajo, jo dalin, është mesaj për i meje, si për, që të tritë edhe të rejët mos t'i kënë jashtë. Pa tjetër, sëse... Pjesën këtu, të kontribujmë venin tonë, edhe me artë, edhe me kulturë, edhe me financirë, edhe një mesaj shkënë që në pyte për drejtorit e kulturës, të kënë një përkraj më të madhe. Apo këtën, të ketë një financim më serios, se na jemi të gatshë. Në kultivim një vlera, normalisht artistike. Vlera artistike. Ky është mesajë janë, që të kenë një kontribut më të ma, edhe në zirën talenta më të maj, edhe në këndim, edhe aktrim. Kodra profesionale, normalisht. Vëndeti është. Vëndeti është edhe i prindve, edhe i nëzëmëzve. Edhe i mësimdhënëzve, normalisht. Po, edhe i mësimdhënëzve, që sa konë dikur sëtë është, vetëm si vyrë për kraja institucionale. Po, shkak se... I mangët në kitë drejtim, me kitë qardhje, është i mangët. Është e vërtet. Kjo është taj prononcimi, ja. Dhe me thonë gjithmonë krasim me vlerat, peshan gjithmonë shkan ka vlerat, jo ka financat, mirë po pa financa nuk mujnë me pas vlerat. Në Sjavhupi... Sëpse gjdo vlerë do në financem. Sjavhupi se më këshyre të një edhe drejtori i kulturës shtremë, për në e kam një përkraje shumë të madhe pe ti edhe pe gjithme, e kam dispozicion shpijene e kulturës aty, e kam edhe zyren. Ka në regull, po pa vynë ka njëherë pak se përhinë në aktrim. Leku. Unë veç e cejka që... Se vranis mjaftën, po duhet të financi. Oshtë shumë rëndësi, dhe më thonë që gjithmonë lirat e kanë peshen më të madhës e të financave, sepse ajo është diçka e pakrasushme, ajo që ka ofrojmë na, mirë po për menagjimin edhe për të ofruar vlerat tek na, tek arti, tek kriimi, muzika atjerë, pa tjetër që... Do të me qenë financimi, sëpse gjdo gjë
është me financem. A mendon që edhe ka shumë artist që, ose talenta që po e lëjnë vendin? Edhe, a është arsyeshme kjo? Po, na pe shumë kuve të fundit. Është një fenomen i... Po, normalisht po besoj që se cili e gjon veten se ku është aty, ku ka mundësitë të triumfoj. Normalisht ka edhe tash për shumë që po na ikin edhe shumë mjek ose dishtite, po besoj që në një periudhë shumë shkurtë ata kanë na kthyer, kanë na bashkangjit prap në Kosovë, sepse ka vend për me ecë për para. Ne vetëm duhet të punojmë me sinqeritet plot dhe rezultatet do të jetë i mirë. Të po audiencën mjaft madhe të muzikantëve, a ndjeni konkurrencë? Më të gjëmë, konkurenca është gjithë herë mirë, sepse njësë s'kesh posë konkurencë. Bra, që? Kështu që unë besa që konkurencë do të me posë, mirë po, ne do të me afru punën që unë me mira e mundshme. Konkurencë për menimin të më është motiv shtesë. Po shti edhe të mu është pozitive. Se kush punën edhe letë... Normal. Unë e thash edhe maheret, mu më pëlqen thjeshtësia në të aspektin shoqëror, apo këtër. Edhe kur je i thjesh në biseda, ti e fiton atë popularitetin tënd. O menoj thamë se pa konkurencë, është mirë që është konkurenca, sepse konkurenca është me punu shumë, me pru projekte të mira, po ashtu me pas një organizim të mirë ndarësë, me pas një atmosferi jashtëzakonisht madhe, unë besoj që konkurenca ndikon vetëm pozitivisht, jo negativisht. Atëherë ju përgëzoj për çdo gjë, se pa arritur në fund kemi me ndëgju një pjesë të këngës live, sepse kur je i lindur në këngëtar, nuk e ki problem ku këndar. Më rëndësi është me të dhënë hapësira e këndimit, sepse kjo edhe për ne si aktor dhe poet vlenë në njëta, nuk ka rëndësi ku shkruim. Kur e kemi shpirtin artist, shkruimi ku të qëllojmë ose aktrojmë, ku të qëllojmë si në vetur që e ka ardhë inspirimi i këndimit. Atër të dashur shikues, jemi krejt në fund të emisionit, dhe ishta vetëm të pyes për planet e radhës, apo prisin temat në radhë për t'i bërë film, jo, apo ju do hulumtani tutje për filmat të radhës? Filmi s'ka ndalur heq. Ka jemi plët pyetje në opinion, po qysh për shofëm s'ka të ndalur. Atëherë, unë ju dëshiroj shumë suksese. Realizime të filmave të një pas njëshëm, shikushëm, deri në maksimum. Dhe ta riktheni gjithmonë vlerat edhe kulturën, artin në kohën e sotme, ku të mos jenë normal, të mos jenë të ndame nga gjeneratat e ardhshme. Gazi, plani juaj keni në, e ceket edhe më herët, që keni në plan tash realizimin e disa video ngjizimeve apo videoklipeve të radhës, cilat dërmirë këpriten. Ishte knatësi që jeshëm prapë në emisionin të kjo, faleminderit shumë. Konga normalisht se nuk do të ndalët, projekte do të vinë shumë tash për sezonën verore, sepse edhe vetëm diaspora na vjen në Kosovë. Shfrytëzoj mi përshëndet gjithë diasporën, sepse janë infuzion për Kosovë. Ishte kënaqësi, faleminderit shumë gjithë atyre që na përkrojnë dhe gjithë ata që na përzgjidhin neve. Të këndojmë në dorësma po ashtu, edhe të vallëzojmë dorësma që shekim Hasanin me grua të vet. Faleminderit shumë. Një respekt shumë të veçantë për valltarët, pra Besa, kështu që ju urej shumë sukses edhe gjithë mirë. Faleminderit edhe juve që pavarësisht agjendës së ngarkuar të juaja, ju e gjetët kohën që të jeni pjesë e emisionit tonë, të ndërroni stafin atë televizionin Dugagjinin. Sepse Drenica ndërron Dugagjinin dhe kjo është padyshim një kënaqësi shumë e madhe. Unë ju faleminderit. Shqiponin e bundin e na. Faleminderit shumë. Atëherë të dashur shikues, faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Besoj që kemi pasur çka të ofrojmë vlera dhe gjithçka lidhur me rreth krijimtaris dhe titujt e emisionit. Unë ju përshëndes dhe ju falenderoj për vëmendjen, takohemi në edicionet e radhës. Hajde bre gaz. Larteje majinon, djeli nuk me gro, kur zgjohem nga gjumi, e ty nuk të sho. Dalin para syve, në natë Kosovore, ty prit bitë tyre, me kryje dritare. O hej, moj Kosovanon, në zemër të kam,
O, ty është ardhmëria e ëndrave të mia. Bravo.